Neve besoj që nuk është shumë e praktikueshme për arsye se edhe numri i refugjatëve që janë te neve, pra janë kryesisht refugjatë që janë në kalim, janë për pika të qëndrueshme, janë brenda kontrollit, pra nuk ka refugjat që lëvizin të pakontrolluar në territorin e Republikës së Kipris, në rast se keni vend. Kështu që unë besoj që për ne dhe për Kosovën nuk ka ndonjë rrezik të madh. Normalisht që duhet mbajtur vigjilenca, duhet mbajtur organet e rendit dhe organet e sigurisë. Duhet të jenë gjatë gjithkohës vigjilente, por nuk besoj se do të keshim ndonjë sulm. Të mos harrojmë që me datë 9 të këtij muaji Sisi kërcënoi direkt Spanjën, Anglinë për çështjet e kampionatit të Ligës Evropiane, duke kërcënuar direkt që do të sulmonte në stadiumet atje. Pra besoj që atje do të përqendrohet dhe kurse kjo pjesa tjetër është sa për të treguar që shikon ne dhe jemi sërish aktiv, nuk jemi zhdukur, nuk kemi humbur. Pra përdorin rrjetet sociale për të qëndruar akoma dhe për të më shumë për të nxitur ata të cilët besojnë në të vërtetë nga ata njerëz që janë gënjur nga kjo propagandë e hershme e ISIS-it dhe që mendojnë me të vërtetë se Shteti Islamik është diçka hyjnore, diçka që ka zbritur pra dhe që duhet ndjekur, dhe për të rritur ndjekësit e tyre, për të ndjekur nëpër rrjetet e tyre të propagandës budalliqet që ata mundohen të shpërndajnë dhe të shplajnë trurin e njerëzve. Pra më së shumti sulmet mund ta vinë nga bashkëkombësit tanë, këtu e kanë fjalën për Shqipërinë edhe për Kosovën, po zoti Goxhaj.